Talo Qela, i akuzuar si autori grabitjes së rinaset, ka qeni pa aft për të kryer këtë krim, pasi ditën e njëjarjes ka pasur probleme me gjurin pas një aksidente. Ky ka qenë pretendimi i avokatit Luan Kaloqi, i cili pareqiti si prov një rezonans të kryer nga imbrojturi prej ti. Avokati deklaroj se nuk e ka takuar dhe nuk ka folur kur me Talo Qelen. Po, po ta po dhja dhe do kontaktoja, por nuk kam dhja. Jam zhjeve me dëshirën e vlajtë Talo Qeles, sepse Talo Qeles në thash asë një kontakt dhe nuk e kam... Një vëzëm që se si kam takuar, por nuk kam asë një telefonat. Nga ana tjetër, kalo që i paraqyti edhe kërkesën për të marrë në pyetje berberin, i cili garantoj se ditën e krimit, talo ishte në ambjente të salonit të ti. Unë them që nuk ka prova që hajtë këtë qenë grabiti. Hajtë ka qenë për talo ka prova që me datë 17 mars, që nuk përkon me datën e vjedhje së rinasit, ka qenë të liqeni thatë, vetëm ka Po e kërkoha Berberi, sepse Berberi për të dënojnë që ditë në njarë, e sa i ka qenë duke u qetur atje. Seanca gjysore e së hënës është e katër të ashvilluar për grabitja në rinasit, ndodhur më nëndë prill të 2019, e ku u 4.6 milion euro. Për këtë qështje, janë arrestuar Olton Veseli, Elton Pikli, Renaldo Sula, Saimir Qela, Vëlezrit Klemen dhe Eldi Qala, Alkon Bengasi, ish bashkëpuntori drejtsis dhe Ragip Hajdini nga Kosova, i njohur si Daja. Ndërko, Admir Murata i gjeti vdekje në grabitje. Si pas dëshmisën u redin dumanit, Bitalo Qeje në rëndojnë edhe nën të akuzat të tjera, po aqë të rënda, si vrasjet me paramendim dhe vjedhjet të shumë të të kryera në bashkëpunim. Me statusin e bashkëpuntorit të drejtsis, Dumane Rëfeu se Bujar Qelen, vëllajnë e Talo Qeles, e ka ekzekutuar veta i mëngjesin e 17 shtatorit.